E para se filloj me ndit Çobanin dhe Lur Zeqen zonë e zotrin, ky është momenti të ftojë të dy personazhe të tjerë nga bota e muzikës. Ata s'kanë lidhje me njëri tjetrin, por secili ka promovuar një klip. Ftojnë në studio Paun Burkore, Zarta Hoxhaj nga Vlora, Vronjaten, dhe Ervi Menen që i këndon motës së tij me origjinë nga Dropulli zonë e zotrin. Rezarta, pas pak do vitë ty, Ervi, pas pak do vitë ty. Arvi, më falë. Rezarta, ti sonte je këtu për të promovuar një kolazh me kënga jugu. Pa. Por ti nuk këndon vetëm kënga jugu, edhe pse je vlonjate, Rezarta Hoxhaj. Do ta kallim këtë. Ti këndon, do ta kallim, sepse ti këndon dhe muzikën e shumë trevave shqiptare. Po thuaj se të gjitha treva në Shqipëri. Kujdes, kam një surprizë sonte për ty, të shohim se sa do e përballosh, po do e mbaj surprizë për ca momente. Ndërsa ti, Arvi, ke bërë një klip që më duhet se ja dedikon motës tënde, dhe i titullon thjesht Motra Ime. Motra Ime. Pas pak do flasim bashkë, do shohim klipin. Megjithëse fjala Rezarta, para se të flasim pak bashkë, ky është momenti që të shohim klipin tënd. Sonte na ke sjell, në fakt, është tamam klip. Kolazh, kolazh. Po, është një kolazh. Po, është një kolazh i sjell, nuk është një. Po, ti ke për vetëm pak javë më parë. Po. Se të ke qenë jashtë tetit, në fakt duhet të vije pak më herët, po çon si ka. Është një kolazh me kënga jugu. Po. Është Eri Sjell. Eri Sjell. Eri Sjell nga unë, po. Ne do shohim kolazhin dhe pastaj kam një surprizë për ty. Okej. Që nuk e di sa surprizë do jetë për ty, po për mua është, sa kam dëgjuar që ti Rezarta, edhe pse je vlonjate, ti di të këndosh të gjitha. Mundohemi. Kultura, mundohesh pak. Mundohemi për të përshtatur ambientit. Edhe me kulturat e tjera muzikore të trevave të ndryshme. Dakor? Po. Te kamera vllam të kuqe Rezarta, ti e di se ç'do të thuash. Ledio, të lutem. Bravo Rezarta. Edhe e bukur është që unë kam përgatitur sonte për të kuptuar se cila është rezi e vërtet. Kam përgatitur një surprizë për ty, që do e bëjmë tani. Ha, se plasa. Të shofim se sa do arish të improvizosh në qast. Okej. Okay. Me që ti këndon pra si shtam të gjitha trevat, muzikët të gjitha trevave në Shqipëri, unë kam përgatitur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 treva. Të shofim qa do në këndosh direkt tani, sa unë të them emrin e qytetit. Okej. Okay. Dakord? Okay. Pra, çfar këndon ti Rezarta Hoxhaj kur i ke krushit nga Tropoja? Ani da valzojna valen e Tropojas, ani da valzojna valen e Tropojas, preke molaj kuqe o kufini Gosovës. O, Rezarta Hoxhaj, po pare! Kujdes Rezarta, ti si vlonjate që je, çfar këndon kur i ke krushit nga Shkodra? Ke drejt me ndohesh, sigurisht, të nuk është e thjesht. Jo, në fakt janë shumë këngë, por... Ti zgjidh atë që ke më shumë për zemër. Hej, gocë, qka po ban, mos u ban, ti pishman, kalo fushë, kalo koder, hajde, hajde, nusën Shkodër. Rezarta Hoxhaj! Aman, DJ Red, se kam nevoj shpesh për këtë tip. Aman, vetëm ma futë sa më shpesh, se kjo është një laktar. Eminemi pa para. Ej, çfar këndon ti Rezarta Vlonjatja kur i ke krushit nga Mallakastra? Mallakastër dje me nure, me dy feke me kobure. Me dy feke me kobure, histori si lëkusore. Mallakastër o me derte, historin e mban për vete. Si që kemrin je dhe vetë, ka la për trimat me fletë. E në zeshme Rezarta, është e papa. Çfarë këndon Rezarta Vlonjatja kur i ka krushit nga Gjirokastra? Gjirokastra ime,
Fjala mjal të këngës, ku dhe guri fleto moj, me gjuhën e zëmërës, me gjuhën e zëmërës, me gjuhën e qanit, gjiro kastra i me moj, kurore vatani. O, prezdara, papa! Çfarë këndon Rezdarta Hoxhaj nga Vlora, kur i ka krushit nga Prometi? O shokë që më thoni, si zeza më shkoj, si zeza më shkoj, o moj poshtë nga për, roj o moj edhe s'më vështroj. Rezdarta Hoxhaj e papaj. Kujdes Rezdarta. Çfar këndon Rezdarta Vlonjatja kur i ka krushit nga Tepelena? E di që ka të vështirë se të afrova shumë gjirokastë të Tepelena. Jo, nuk është fare vështirë. Se e keve nga Tepelena gati? Tepelena generale, me Vlorën tri me me hale, të dyja njësoje janë, njësoje një tabja të kanë, dy motra të labërisë, të mirat e Shqipëris, më trimet e trimëris, bedenat e historis. Sa në zeshme Rezdarta. Dhe kujdes, qfar këndon Rezdarta Hoxhaj Vlonjatja, kur i ka krushit nga Korça? E po do t'a maru mujnu se në korqare, do t'a maru mujnu se në korqare, që të dio muj të më los në vale, e që të dio muj të më los në vale, oja sa mana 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 mane, oja sa mana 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 mane, a je si lo moje si hane, a je si lo moje si hane. Sa e mirë është ledi, është e papare, zartë, është e papare. Bravo, Rezdarta. E papare, Rezdarta Hoxhaj. Vlora, Rezdarta, duhet thënë është vendlidhja jote dhe ti ke një lidhje shumë të fortë me këtë qytet. Është e vërtetë. Më thuaj shkurtimisht, Rezdarta, ti mendon se je borxhli e Vlorës, apo mendon se Vlora të është borxhli e ty? Mendoj se jam akoma borxh në Vlorën. Vërtet? Akoma nuk i kam bërë një dedikim ashtu siç duhet qytetit tim. Do t'ja bëj së shpejti. U kam bërë vajzave të jugut, por nuk u kam bërë, nuk i kam bërë Vlorës. Akoma? Po, nuk i kam bërë. Do isha promovosh te unë? Patjetër që po. Vajzave të Vlorës? Vlorës, qytetit të Vlorës, vajzave u kam bërë këngën. Dakor. E, më thuj pak, a i mban mend koncertet me Orto Tëra live, së mos para pandemis? Qani, unë partje kam qenë herën e fundit me Orto Tëra live. Ku ishe? Kam qenë në Sarandë, kam qenë të kimiku im, po duke që ishte dhe drek edhe dark, gjatë gjithë kohës, mendova se do vazhdonin pas 12-të, se u knasha kur thajnë që është liruar orari. Është liruar? Jo, është liruar për këmsorët, jo për muzikën, qani. Mos ja fut kotë. Erdi policia, tha, gratë, tha, festuar, bënd që bënd, tha, ta shi, tha, kaloj data 9, tha, mbylleni. Mos. Edhe, po që gjithë e si aty 12-or live i bënd, qani është shelot. Ndërkon, Rez, tani para pak kosh, 2-3 javë, keshë një ashtë? Po, në fakt, kam lëvizu këshu. Ja ka fut Greqi, Gjermani, Shqipëri, ku të më dali puna, ku të më dali. Vazhdojnë dasma dhe Vazhdojnë, qani po të shikojmë se si do ecin se ne u knajshim që po hishni maskat, tani do vëm helmetën më duket. Bravo, atë do thoshja. Vërtet. Pra Covidit duke se më mbaron. Sa po knajshisha që e hoqa maskën më në fund, do kërceje, do këndojnë në përdasma, do vëm helmetën qani. Pra me se duket Rezdarta, po jetojmë në një epokë shumë të vështirë. Shumë, valla, shumë e vështirë. Morën fund. Shëndosh dhe mu, Arjan, në fund të ditës në temtimi shëndosh. Shëndosh, po, tamam. Rezdarta, si ka mundësi që ti ke lëvizur gjithandaj për Europë,
me koncertet tuat, me Dasta, me gjera, po ndërkohë ke pasur shumë kërkesa nga SBA dhe nga për të shkuar për të kënduar në SBA dhe në Australi. SBA, Australi, ku të duash i kanë pasur. Pse i ke refuzuar? Në fakt, Çani, jo vetëm... Mos u e gjeron grata? Jo, nuk ka lidhje me atë, nuk kam shqyqyr, zotit, jam në regull me ato punë. Problemi është që je në një kontinent tjetër. Duhet njerëzit të përshtaten, duhet të t'i plotësojnë ato 2-3-5 kriteri që ke se fundja po shkon në anën tjetër të globit. Po sigurisht. Edhe kam dëgjuar shumë gjëra që ndodhin, gjëra pak të rrezikshme, le të themi, që ndodhin, duke përfitojnë njerëzit nga që je vetëm, je andej, edhe unë kam dashur t'i shmangem këtyre gjërave. Po të rrezikshme. Unë mund të jem totalisht gabim për këtë që po them. Po në shkuptim të rrezikshme. Për këngëtarët femra është e rrezikshme, Çani. Po ka shumë, ka disa këngëtare femra që shkojnë. Ka shumë këngëtare që shkojnë, disa kanë familjarët e tyre, kanë, domethënë kanë diku ku mbështeten ose shkojnë, kanë miq, kanë krijuar rrethat forta miqësore dhe kështu dhe janë më të sigurta se sa një njerëz që shkon nga Shqipëria në Amerikë pa ditur fare kush është organizatori, më the të thash. Probleme mund të fillojnë që tek problemet me pagesat, që ndoshta s'do të japin edhe probleme të tjera dhe të tjera që. E kuptova. Domethënë thjesht janë përpjekur ti shmang. Jo se unë se dua Amerikën, jo se unë se dua dollarët e Amerikës, se fundja këngëtarët shqiptar atje po pasurohen, nuk po pasurohen në Europë. Kështu që pa atje po pasurohen, çani në Australi, në Amerikë, po ta vesh re në këto momente, nuk ke njerëj nga këta që kanë më shumë emër, i ke gjithë Amerikë, nuk e asnjë në Shqipëri. I kam bledh jeshili. E di kush jeshili? Jo. Dollari. Jo. Po. Po pra. I kam bledhur dollari sepse këtu në Europë ka mbaruar. Edhe kush ka dokumenta, viza pune, pasaporta kështu, domethënë janë ja vlejnë, janë me leverdi dhe shkojnë. Unë vetëm një pasaport shqiptar e kam, që kam drejt të shkoj 3 muaj në Europë dhe të kthehem. Qartë. Kjo edhe më ka penalizuar disi, por që thash, është më shumë ajo frika që do shkoj, po. Që duhet kesh a do kthehem sikur shkova dhe a do ti marr ato që pretendoj? Kështu kam. Si merr para dhënie? Nuk mundi marrë të gjitha Çani para dhënie. Kanë edhe ata kriteret e tyre. Nuk mund të ti pretendosh të gjitha. Po merr pjesën më të madhe. Po merr pjesën më të madhe, po fillojnë me ka po ti vetë rrezik shumë e ke, pa mundu të kesh menaxher. Është vështirë. Menaxheri më i mirë vetes është vetja jote Çani. E di, po në përgjithësi në këtë zanatin tuaj një menaxher ndoshta do ishte një gojë garantuar. Unë mendoj që kjo ideja e menaxherëve thjesht përflitet, por nuk ekziston. Nuk ekziston, thotë. Po sepse këngëtarët shqiptar nuk i kanë aq mundësi dhe nuk i kanë aq shumë obligime të mëdha sa të kenë menaxherët. Mund të jenë me kokrra, themun, që i kanë menaxherët. Rez, ti më duket se je martuar apo jo? Po, vazhdoj të jem. Si e bën? Për ata që kanë kuriozitet. Si e gjen ekuilibrin? Me presin të ndajnë. Si e gjen? Pse ka? Sa të duash. Si se lezesh vlonjati. Dgjoj. Është pyetja është e lezetshme Çani se ku do kur shkoj. Vazhdon ti është e martuar? Po, vazhdoj të mos u bëj merak se nga momenti që mbase do ndodhin gjëra të tjera do e marrësh. E orez. E gjen mirë ekuilibrin midis muzikës edhe familjes? Arrin të gjesh kohë për të dyja? Unë them këtë Çani që të arrish të mbash të menaxhosh familjen dhe karrierën, duhet të ndash në dy pjesë dhe për vete nuk ngelet. Ti gjysmën duhet ta japësh për karrierën tënde, gjysmën duhet ta japësh për familjen. Unë ja përpjekur ta bëj këtë gjë dhe realisht ashtu jam ndar. Shpresoj t'ja kem dalë me sukses në të dyja, tash do kemi shumë, do kemi pak, po do kemi mirë në të dyja. Unë këtë jam përpjekur. Rezo, më thuat lutem cili ka qenë eventi më i mirë dhe më i keq në karrierën tënde? Ka pasur plot të mira, ka pasur plot të këqia. Ato më të këqiat janë ato që mbasi ti je lodhur me orë të tëra. Ka ndonjë që vjen edhe ta prish shefin thotë, "S'na bëre gjë sot, se mund të ketë kaluar një dy kolime me birra." Edhe ose ata që mbasi kënaqen mirë, ja fusin ikin nga dritarja, nuk t'japin pagesën. I nga dritarja. Dhe ti nuk e kuptoj gjësh më se ti mund të jesh në një ishull në koncert, ti mund të jesh në një, mund të jesh në Greqi, po mund të jesh edhe në Shqipëri. Një ti kur bën i zoti shtëpis nga dasma, e hese i gjeje ku është, pastaj ikën. Të kanë ndodhur? Ikën, po. Po ikën që mos paguajnë lekët apo ikën sa të pirë? Jo, ikën se mos paguajnë lekët. Të kanë ndodhur kjo gjë? Po vallai kanë ndodhur. Dhe ti nuk e gjetur më? Jo, unë kur e kam gjetur, ja kam gjetur dhe vendin pastaj. E kam gjetur për të gjetur, po. Do me thënë, nuk është mirë që gjëra të ndajnë, kështu se ne jemi artist dhe nuk na ka hije që të ndajnë. Në ndodhë gjithë këngëtarëve kjo, rezi? Problemet të kësaj natyre ndodhin të gjithë këngëtarët. Do me thënë, probleme dhe çështje pagesa shkate këtë gjithë. Leri qa thënë kotë, dërvër lartë. Pra në Shqipëri, përveç se
Përveç se shqiptarët, bashkëpunimet me shqiptarët. Po pra, me shoqërinë shqiptare po flas. Ne me ata punojmë dhe pra shqiptarët janë erpasere, jo të gjithë, erpasere janë kaq të poshtë sa spaguan as këngëtarët. Katila po. Po si ka mundsi? Po se shpjegoj dot. Dhe un tani sigurisht jam më rrept në sepse këto ka ndodhur në fillim më shumë të karrierës time. Po sigurisht. Kurse tani jam më rrept sepse puna më ka mësuar më shumë. Po normal. Ato momentet më të mira, ka shumë Xhani, sinqerisht ka aq shumë, edhe unë i falenderoj jashtëzakonisht shumë, po një që më ka ngelur në jetën time, që më ka ngel përshtypje deri në këto momente, deri në këto 10 vjet karrierës time, ka qenë një burr në një dasëm i zotit shtëpis. Ishte i sëmurë nga sëmundje keqe për një kohë shumë të gjatë. Kancer me fjalë. Po, anulloj dasmën 3 herën, të treja herët ju përgjigja, nuk ja prisha qefin. Dhe kishte... Dasmën e vetë? Dasmën e djalit. A, të djalit. Të djalit. A, dakord. Por ai nuk ngrihesh në ashtrati dot. Edhe në dasmë i çoan një karige të veçantë, një koltuk të veçantë që të rinte. Dhe ajo vajza e vetë më tha... A si kur të ngrihesh njërë babaj të anëzirë të vlajnë që ta menim në kaset se ka 3 muaj që nuk ngrihet. Nuk e din, do shta nga burona jo pozitiviteti, adrenalina. Kam shkuar atje vetë për t'i bërë qefin, i kam kënduar për babajnë, për djalin, për nusen. Nuk e din nga e gjeti energjin, më beso që anë ishtë quar në këmbë, ka kërcyer deri në gjysmën e valës, nuk mundi do të më, po deri në gjysmën e ka hequr, dhe ka marrë shumë bekime nga ajo familja. Edhe sot e kësaj dite më shkruajnë thonë, nuk e dim se si arritet a bësha gjë, po të jemi mirë njohës gjithë jetën. Jo, ka vdekur mbas dasmës, ndoshta 3-4 muaj më vonë. E Rezo, cili sherri më i madh që ke bërë? Sherri? Kam bërë shumë sherre, Xhani. Kam bërë sherre me kolegët, kam bërë sherre me popullin. Sherri më i madh që kam bërë ka qënë... para 8 viteve, në Vlorë, në një fshatë të Vlorës, quhet Vllahin. Vllahin? Vllahin, Vllahin. U mblodhën gjithë çunat e fshatit, ahengu-aheng, okej, po kalonim shumë mirë, hyr-dil, nuk gjenin karar. Jo, radha ime... Po ti ku këndoje atje, ku këndoje në Vllahin? Ishte lokali. A, ishte lokali? Ishte lokali, atë ka, nuk mungojnë qani, në shdo fshatë ka lokalit të mirë... Edhe bëjnë, rëpasere, bëjnë, që Pa jo, betë fjallë këtu e para 8 vite, që dhe Shqipëria kishe shumë rinin, tani nuk kamë. Normal. Ata që unat, jo e bre valen për mua, jo se bre për mua, fillon të bëni fjallë me njëri tjetrin, fillon të zishin me njëri tjetrin, fillon dhe unë zihem e ta. Mos ja fut kotë. Edhe i thashtë, e kusht ish kjo, kusht do të gjoj muzik, le të rribrë në lokal. Kusht nuk do të dali për jashta, se unë do mbyllë dere me qeles. Ka dalë gjysë me lokalit për jashtë ta se me nduan se unë po talesha, unë i kam futë qelsin derës e lokalit. Të gjitha ta prisni të futë që më brënda, unë nuk i fusja si për fundim u ra në ati për jashtë ta me shkopa. U vra njeri në fund? Jo, nuk u vra, nuk i gjeti gje. Po që a i ka qenë konflikti që unë kam dzirë gjysë me lokalit për jashtë ta dhe sot kërë kujtojim i për qeshur. Në Vllahin të Vlorës. Në Vllahin të Vlorës. Vllahin aku është për ta në Vllahin nga i bje. Kalon për shkëpin, vete në Vllahin. Për shkëpia, tani janë këto fshatrat e Vlorës, qani që atë hyti të shpjegoj gjitha nga tani. Jo, mos është e nga kjo rrugë e re që është bërë tani, nga kjo, kur jetë rrëtullimi, që menat rrugën që... Jo, ajo është në kratë të majtë, rruga ikë në kratë të djatë. A, dhe akorde kuptova. E, rruga... Pra është labrija thellë Vllahina. Nuk kalon aty, po lidhet aty. Është labrija thellë Vllahina. Labrija thellë është. Po, është afër Tërbaçit, kuçit e këtyre? Jo, Tërbaçi është në kratë të djathtë. Nësa kjo është në anë tjetër? Në rrugën e re, kjo është në kratë unë e majtë. Kjo mbanë për nga lumi i Vlorës. A, dakord. Mbanë për nga lumi kjo qani. Është ande nga fshatrat e... Nga fshati im, nga Romsi, nga Selenica. Ti e di Selenicën? Po, Selenica, po. Sepse qytezë është burimi... është afër Selenicës? Po, është pa shkuar në Selenicë. Është goxha më të Selenicë. Po sherret janë pa fund qani, çe pyet për sherret. Në Vlorë janë lezeshë ku bin sherr? Janë. Ja se tek ne o të rraj në nuk futen fare për sherr. Po për shumë, këto sharje duke qënë sherr, kështu që isha nga motra nga këto. Po jo, jo, ato janë për të hapur oreksin. Ato janë për të hapur oreksin. Ato janë për të hapur oreksin. Nuk qënë të ma fëndi për shumë, sharje nga motra. Betë fjallë kur filon, ka rringja, shishja, këto kemi ne. Ato janë perë dhe pjesën e sharës nga motra që të hapur. Ato i kemi për bistet. A, në dio? Ato janë si meze. Si meze, fyqë sa të bukur e kara pjesë. Ato janë pjata e parë, qani. E, është civilizimi ma, fëtë, është tjetin nga motra amblorë dhe tjetin të mos mërzitet, është perlë. Kjo është perlë, nuk e di se sepse... Mirë se janë civilizuar pak tani, se s'janë. Nuk e di është nga civilizimi apo jo, po është një mrekulli kur e mendonë. Share nga motra i bie tjetë, një share e rëndë në gjithë pjesë tjetës Shqipërisë apo jo. Në Vlorë se ka problemë, bra. Tek ne shajnë... është një mrekulli. Tek ne qani shajnë o për motrën, o për burë motre. O për burë motre, bravo. Nuk ka të njësë. Janë dhe zeshëm shumë, ej.
E rezo. Je pa parë më kënaqe sot. Faleminderit. Dhe bravo për atë improvizimin që bëre me gjithë treva të shkurtër. Faleminderit, do më lejosh të falenderoj dy persona që më kanë ndihmuar për atë kolazh? Pas kësaj. Pas asaj, okay. Me që kënga e parë e kolazhit që ne dëgjuam nga Rezarta Hoxha zonë zotrin quhet me kë do vete në krua. Po. Unë kam përgatitur një pyetësor me titullin Kroi rezdit ton. Vezë kujdes rezo, këtu përgjigjet janë vetëm me një fjalë. E di. Rez, ta çosh partnerin te burimi për t'i kënduar këngën me poezinë e Lazgush Poradesit, Kroi fshatit ton. Po apo jo? Po. Po. Rez, të derdhësh lot si Kroi fshatit tënd, pra ti jesh gjithmonë qaramane. Po apo jo? Jo. Jo. Rez, të pohosh se atë ujë që ka lumi në krua, po atë ujë ka dhe në gryk. Ja. Rez, të thuar se Kroi moçëm, s'te lë pa ujë. Po. Po. Rez, të pranosh se Kroi mirë njihet në kohë të thata, pra miku i mirë njihet në rrethana të vështira. Po. Po. Rez, të çosh te burimi vetëm ata me të cilët ke pirë ujë në një krua, pra që i njeh mirë. Po. Po. Rez, të thuar se Kroi yt i ka burimet e thella. E vërtet. E vërtet. Rez, ta shpijesh në 7 kroje dhe mos t'i japësh ujë. Po, Çali. Bravo, Rez. Rez, ta çosh deri te Kroi kurdo që ta marri lumi. Ja. Pse? E ke zemrën e mirë, më Rafika, a? Bravo. Rez, ta çosh në krua sa herë që do t'i japësh ujë në bisht të lugës. Jo, po në bisht të tiganit. E, tani bëj faleminderit para se të ikësh. Çfarë të bëj? Falënderimet që kishe qenë. Po. Dua ta falenderoj shumë Alban Hoxhën që më ka ndihmuar për kolazhin, edhe për kolazhet e tjera që do. Alban Hoxha është ai që vjen në studion time. Po, Albani ka ardhur në studion tënde, është djalë shumë i talentuar, një artist. Unë falenderoj shumë Albanin për mbështetjen që më ka dhënë, që më jep. Edhe shpresoj që misia jonë të zgjas sa më shumë Alban. Edhe projektet të tjera në vazhdim. Faleminderit shumë ty Çani. Është kënaqësi. Që... Ti tani jeton këtu në Tiranë apo jo? Po, po. Ti si jeton në Vlorë? Ke kohë që si jeton më në Vlorë? Jo, kam 5 vjet që si jetoj më në Vlorë. Po gjum... nuk e di pse në të gjithë pyetësorin ti nuk më kërkove këngë vlonjate. Po sepse mendova që e ke të thjeshtë, kur ti më bëre, kur ti më bëre nga Korça, nga këto thash. Do më thon vlonjata tu këndove të gjithë s'na këndove. Hajde mbyllë, mbyllë me këngë vlonjate. Pa. Hajde dhe moj kumbla vlonjate, hajde moj beja moj. Hajde dhe moj kumbla vlonjate, hajde moj beja moj. Aq mu doj zemëra mu doj. Është lezeshme. E, rezultati.